për të qëndruar në këmbë i duhet një vend që të mbahet. Megjithatë, lideri i Lirisë Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, në 29 vjetorin e partisë së tij, tregoi se ka filluar të shërohet. E tani dy javë pas kësaj ngjarjeje, e pikërisht në një vjetorin e telasheve shëndetësore, Mustafa përmes një postimi në Facebook tregoi për sëmundjen që po përballet dhe bëri me dije se është goxha e rrallë. Në mbrëmjen e 7 janarit 2018, sa isha në fshat, ndjeva se po humbi fuqinë e duarve dhe këmbëve. Pas 24 orëve në spitalin Amerikan, doktor Blerim Myftiu identifikoi diagnozën e sakt, sindromin Guillain-Barré, dhe shkroi terapinë e nevojshme. Në Gjermani ishin të habitur për identifikimin e shpejt që u bë nga mjekët kosovar kësaj sëmundje shumë të rrallë. 1 deri 2 raste në 100 mijë banorë. Andaj për këtë Mustafa falenderoj doktorët për punën e mirë që e bën dhe mundësit që tani duar t'i punojnë edhe për të shkruar. Por Mustafa rikujtoj një periudhë ku gjendja ti nuk ishte as pak e mirë. Gjatë gjithë kësaj kohë, edhe pse një periudhë isha krejtësisht i palëveshëm nga duart dhe këmbët, kisha kurajo të sfidohem me këtë sëmundje. Kisha besim në Zotin, në veten time dhe në mjekët se do të rikuperohem. Gjatë gjithë kësaj kohë nuk kam pushuar së punuari dhe lexuari. Rikthimi po vjen nga dalë, me rendin e vetë. Kjo sëmundje me të cilën po përballet i shefi i qeverisë bën që sistemi imunitar i trupit të sulmojë nervat, gjë që shkakton dobësinë e gjymtyr duke rrezikuar edhe paralizën. Ani se nuk dihen shkaktarët e kësaj sëmundjeje e nuk ka ndonjë kurë të veçantë, ka tretman për lehtësimin e saj e përqindja më e madhe shërohen nga kjo.